Qukës tani jemi në pjesën e dyta emisionet, jeni me rubrikën këndi familjes, si shdoherë në këtë pjesë uh të kohës, ne zakonisht diskutojmë që është të cilat lidhën me shëndetin e fëmive në përgjithsi, por edhe familjen, se që kanë dikon që një familjen do shtë atjet e shëndeshme, mirë po edhe shpeshherë të prishët harmonia mes asoj familjes. Disa lajme kemi pasur para disa ditve të një raporti që ka ardhën nga policia Kosovës, që në një një autobus, disa në ju janë kapur armë të vtota, pashtu thika, boksat të hekrit, gjë që ne nuk do të, të specifikohemi pikrisht të kyras, mirë po në përgjithsi se pse po ndodhin këto fenomen, fenomene, edhe pa ashtu kush janë fajtorët. Në përgjithsi, kjo nuk ndodhë vetëm në Kosovë, mirë po ndodhë ku në botë, pasi që fëmijet në ditë të sotme, duan pak që të vëmendjen, pak si më shumë do shta se ni që kemë pasë më përpara. Me njëve në studio është Ibelinda Alili, psikologe. Mirë Një më nëgjesi, Iberinda, falim dhe shumë që kjo ardhë. I Belinda, si shef të si në ditë të sotme, në përgjithësi, pse duan që të, të jenë pjesë vëmendjes kuda? Apo ndoshta a i kam unë këtë përshtypje? Në fakt, mirë jemi të gjithë si, si kam, kemi fillu me po asni nevoj patologike për protagonizm, të njëtë në gjohë, se fëmi të mësojnë këto prej rullit të të rriturve, të njëtë në gjohë po e adaptojnë në fakt, është modeli jo i shneshëm, është modeli gabuar, pjesa e protagonizmit të impunuar e në një dimension fëmijët e shofin dhe modelojnë sielje në të rriturve, dimensionin tjetër shofin dhe modelojnë sielje të cilat në një farë mënyre kanë uh, predispozita që t'jen lojme ose që t'jen në gjarje për shambull të ditës ose të vitit ose e tjera në tjera. Si, si, si fëmi, po themi si adolescent, në mosh në të re, ende uh, mas pari pjesa biologjike e trurit, lobi frontal nuk është maturu uh, për me a arrit me bo gjukime dhe me marrë vendimet sakta. Më thënë, fëmijet në një farë mënyre e bëjnë veprimet cilat nuk i din konsekuensat, nuk i din pasojat, edhe nuk ka foljë kërkosh për këto konsekuensat dhe pas për shambull prej um, x modeleve cilat parimesh duken si jo shumë potente ose të rëndësishme, po në qëfë këthehen në një sfid të këfëmijat, më ndej vështërson gjithë dhe gjë, edhe vështërson ndërtimin e një personalitetit që ndeshëm në të ardhmen. Po, sa so është i rëndësishëm roli psikologët në jetën e fëmive, në jetën e familjes në përgjithësi, uh, pse fëmijët ndështë ta bëjmë veprimet të tila? Nga një herë edhe disa familje nuk ka një herë raport uh, shumë të mirë me zvete. A më ndonë që pikrështë edhe kjo i bënë ata fëmijë pak më agresiv edhe që të marën veprimet të tila, që ta kemë vëmendjen sepse ju mungon ajo në familje? Ta modelet ma, da, ma le adaptive, ose modelet ju të shneqme që i, i cekët ma herët, jënë modelet cilat uh, mundën më ardhe për i familjeve ju të shëndeshme, mundën më ardhe për i një shëqrije cila ka model të pa shëndeshme, dhe fatë këtë në, në vendin tonë, dhe më thënë uh, 24 vjetë pas luftës, dhe më thënë halo, nuk e dhja jemi në tranzicion, a që apëndodha, nuk, nuk e kemi një vëdhje për me bëhë edukimin pjesën kryesore të ti kombi. Edukimi fillon halopaj për pruni fëmin jetë, do më thënë edukimi i fëmijës fillon që nga faza konceptimin. Edhe dy uh, prinder që kanë vendosë për me rrit familjen, duhet me ditë që me rrit dhe me edukun një fëmijë është gëgja për jo në kuptimin që tashti duhesh me stupu gjithë shka njetë, po duhesh me zgjithë modelet shëndeshme për me eduku. Uh, unë kësha me thonë që majë rëndësishëm se sa roli i psikologut është roli i prenderve. Më thënë, kjo është baza, ose uh -huh. që kryesore për me pas një edukim të shëndeshëm është familja. Uh, Ta shënë që fse persona që e kanë planifiku familjen edhe jënë të bëfëmi me dëshirë edhe e kanë kuptu për gjithësinë, Ata nuk besoj që kanë me pas po vështërsi, po mandej tutjen që se paraciten vështërsit, muin mua adresu të psikolog të zhvillimit ose të psikolog të klinik për me, po themi, me rikonceptua dhe me ndërtu pas taj me po në që kuadrant mundet me qenë problemi dhe me ndërtu për shambull sjele si dhe modelet për shtashme bashkaresht. Po prapë psikologu si vetëm ose si institucioni izolun, qoftë brenda shkollës, qoftë brenda uh, shërbimeve të shëndetit më ndur, prapë roli ti është i cënuashëm në kuptimin e edukimit maseve, edukimit global, është rol shumë i shëndeshëm edhe i rëndësishëm, uh, mirë po nuk duhet me pritë që prej institucionit me u përkujdes për ato që duhet për kujdesën shpe. E para, e dyta, uh, prapa adresa është që nuk është një një vendit saktuar, sepse në gjithë botën e specifikisht në, në Balkan të ashtë të dhëmpë shumë kur ti shef që fëqenë tonë, i kanë të reguluar ato këshillimoret për rritjen e familjes, edhe na nuk i kemi. Më thënë, ajo është punë shumë e letë, punë shumë e thjeshtë që i ta kanë, uh, me u bo prej Ministrisë Shëndecisë, po ashtu dhe Ministri Arsimi duhet me qenë pjesë këtë pjesë edhe kjo uh, institucione që se, se ndërtesat veç janë, dhe mm -hmm. në të bashkësit familjore që jo apin shëndeti në, në të gjitha vendet e Kosovës, uh, edhe duhet me kojnë një ekip mobil, që përshemë në zonat thela, ku nuk ka mundësi uh, ndështa me qenë institucioni atë, të, i pranishëm, duhet me qenë mobil, me shku dhe me u dhonë njerës shërbim, mm -hmm. me planifiku familjen, me mësu fazat edhe etapat e zhvillimit të fëmive, se qëto janë problemet krysore që mande i vinë në shqoqëri. Po, Belinda, në rraset të cilat ju i keni trajtoz, zakonisht fëmijët që janë konsideron pak më problematik, ndoshta më të dadhushmë nga të tjerët, janë pikrish nga këto familje që kanë pasur një histori të tjil, pra ndoshta nuk kanë besim me zvete, po nuk kanë dashuri, harmoni me zvete. Tashti, problemet në shëndetit me janë të lojlojshme. Nuk mundemi me thonë që vetëm që ato familje specifikisht e kanë në këtë problem. Mirë po familje të cilat kanë modele jo të shëndetshme, personale në mes mardhënjës të qiftit dhe mardhënjës antarëve të familjes, potencialisht rritën fëmi në ambient konfliktuaz. Edhe fëmi është i mësuar me një model të tjil, edhe në një farë mënyre ka nevoj për me pas ambient ku ka modelet të tjila konfliktuazë. sepse që aty ndihet, si kur është prezent, aty ndihet, si kur është, sepse me këtë model është rritë, mm -hmm. është ashtë eduku është mësu, edhe aty ndihet mare hatë ku është ambienti i konfliktuaz. Ku në kështë ambjant konfliktuaz, për shumë, e ka një farë parahatie, sëpse nuk e nje këtë model edhe këta fëmi ma ndihë prirë me ndjekë edhe modeli jo shëndesh jashtë, sepse aty si kur e kanë ndjenjen që i përkasin edhe me i gjyku ose me unis, me dhani, me dem prej studimeve në neurobiologike, është uh, jashtë e rëndësishme sa shumë uh, modele ruan neurobiologia jonë, edhe jemi të prirur me i rujtë modelet të cilat i shofi ma shpesh për sëriten, edhe në qofse në familje ka ljot ku a me dhe këto modele jo është shëndeshme për sëriten, më thënë në neurobiologia jonë, specifikisht truri jonë, qendra për mba mëndje i ruan shto modele dhe mandej, si kur i, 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 i nëzjerë ka nevoj për mi përsërit edhe i modelu edhe në një farë mënyrë mi praktiku, që është shumë e dhemshme edhe mandej është shumë e vështirë edhe me i adresu në praks klinike. Pa, a vind të kjo rraset të tila që duan dimë, duan mendimi e psikologot, apo ende familjet e kanë këtë frikën që me shkutik psikologu është diqka shumë madhore, ende ndë është një apo si është? Si është, stigma është prezente, ende ndë egzistan një farloj, si në familjet të cilat kanë problemet të tila, si kur kanë tendens me izolu fenomenit, si kur kanë tendens mos me adresu një nga pjesa turpit, një nga pjesa keqkuptime në opinionin publik, sa do që flitet për, për shëndetin mëndorë dhe sa dhe që flitet për në për rolin që ka një profesionist i shëndetit mëndorë pa dalem në mes neshë, më prap ka hezitim, prap adresa E, e, për me kërku në për me trajtu një problem në sferën shëndetit me ndorë, si është në um, shta adresa e fundit. Ironikisht po them që do duhet të ishte adresa e parë, shpesherë është adresa fundet. e fundit. E um, për shambull problemet ma dhe i vinë zingjirore, nuk vjanë vetëm një model maladaptiv ma i sieljes, për shambull, ku mm të vjanë -hmm. pjesa po uh, e dhunës vërbole, fizike, psikologike, pastaj taj të vjanë kërstinimi, shantajë e emocional, të vjanë sieljet e papërstashme, të vjanë uh, bulizmi që është nështë apri formave ma potente dhunës në mes fmive dhe bashkë mëshatarve, po dhe të rriturve edhe vinë për shambu si, si, si kompleks në, në aspektin e probleme traumatike që mandej është gëgjaf shtirë me punu, edhe në një farë mënyre menagjimi që ty në problemeve është shumë të konsumën, edhe ty si profesionistë e imaginoj familjen që balafacuot 24-24 me një problematik të tjilë. Po, i Belinda, mirë që e përmenda dhe bulicmin pasi që e, në kote fundit zakonisht edhe ndoshta dhuna e cila përdurët në shkollë mes moshatarëve ndodhë pikrish për shkak që ata din ndë, ndë njëherë ata bulizohë njëri tjetërin. Por fëmijët në, në fakt edhe nuk din të bulizohën qovë se nuk e kanë dëgju dikën më parë ose nuk kanë marë ndoshta kurajo nga dikush tjetër. Kush me ndonë që janë fajtor që ata më vonë mësohen që ta në nëndërsojnë shokën ose shokën e saj? Hajde ta largohim fjallën fajtore dhe ta fusim fjallën të padishëm. Të padishëm shumë janë personat që rrisin fëmi, kërë përdorin fjallë të cilat parimisht mundën me u dukë si fjallë për gdhelse. Gjdo thirje me nofke fëmijës që ka për qëllim për me denigru, për me cenu integritetin e fëmijës, është bulizëm në veta. Dhe bulizme është forme dhunes psikologjike që mundet me bërtë pasu atë jashtë zakonçme. Për shumë, bëllë kërnap, thuaj se me përgjëdhëli, që ujën bëllafet, që se fjallë tjera që në gjuhë tonën, në gjuhë populore, po themi që nuk më pëlqen prap me e përdore këtë shpreje, ju në fjallë që akseptohen letë për shëmbull, ose i thotë fëmis, lese nuk e denë, ose këti nuk ja rogë, këti tjetëri tja rogë, do më thënë, ose këta e kam shumë të mirë për futbol, për këtë tjetëri nuk ka haberë, do më thënë, ti këtu uh, pavarësisht që kësh me ndemi jo ati vetanak, duhet me urujtë dhe me e dhe mos me e verbalizu me të tila që kanë për qëllim për me e, si me thonë, me atë cenu integritetin, me cenu integritetin do me thënë me, e, me për, do me thënë tash s'po dia me vedia pa vedie, me përjashtu fëmien prej rolit të ti. Se një fëmi mundet mos më qenë shumë i mirë, për shambullë në fazat e rritjes në një sport, po mundet me shkëllqytu tje në qëfse ka përkroja, në qëfse ka mbështetje, në qëfse ka inkurajim, po themi prapa adekuat, se dhe nuk duhet me i përfërcu negativisht, për shambullë, bravo, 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 jema i mirë, jema i zotis, e në të dy, në të dy, ta është, gabim jashtë zakonisht të të të, të, të marë, janë, pra do të me gjithë një masë. Fakti pashë në deshëm. Duhet për kita me këta, edhe mu eduku shumë, ka jashtë zakonisht sajte për përfërcimin e sjeleve, për uh, zbejën gradualet sjeleve, pra problematike, jënë me anglisht e shumë thjeshtë, që mundin ju kry shumë punë, për shambull në që ma lejon për endoj një që që unë e promovoj shumë pa kur farë interesi, po thjeshtë është një pristojtive ma të mira që ndimon shumë njerëzit më ka ndimu dhe mm -hmm. mu si profesionista është parents.com, aty të gjeni këshila, te për uh, praktike shumë të mira, shumë uh, që ju hynë në punë për diqëmëri me fmi, edhe ato është që, që nga faza, e, që nga ardhja njëtë do me thënë e fmi, se viti i parë dhe mandetit gjitha faza të zhvillimit, deri ku konsiderohet që fmija do të mu pavarsu të mosha të atë më E na i kemi dy ekstreme, ose pavarsu në fmi të shumë, herët, në moshe nën në, dhjetë në, në vjaqë, edhe marri në roli në të rriturit, ose ki fmi që po themi ka hy në fazën e rritjes 16-18 vjaqë, edhe gjëhena koma më niste një vje që ndë janë të papavarsuar nga familja dhe me thënë e, kanë të ndenë që familjarët i shojnë e ndësë i dëvegjëllë si kur këta nuk dinë, si kur nuk munden, edhe mandej kër, kër i përbollen me realitetin, me botën i jashtme i kanë qëto nevoja për dominancë, për mm -hmm. me të rëguqë që janë të rritur, për me bo vendime jo të shneqme, për shambull, sepse ju ka mohu a, balafacimi, krahaz zhvillimit me fenomenet të ndryshme dhe nuk është diskutu përmbajtja mbojtja e fenomenetve, cilat janë fenomenet të mira edhe cilat janë fenomenet jo të shneqme. Po, Ibelina, ne du të kemi mundësi me pa një rubrik pas pak, të rubrikën haj pak, që pa ashtu e kemi bërë pyjtë në një që e morë me në nësishkas uhum. këtë biset, në basë të përgjigjive të cilat i kemi marë, qëtëtarët kanë thënë që prinderit janë fajtorë, për sjedhët si e fëmive të tyre në shkollë pashtu edhe sa to që ata që marrin me vete në objekte shkollore që në fakt për pos librave lapsit nuk do duhet i tjetër me pas në qantat e tyre si pas juve kontrolët e prinderve mbi fëmijën janë të dëmshme apo duhet në një mas që ata të kontroluan? Atëherë, në që ma lejon, gjë gjë që duket kontrolës, është në një farë mënyre mënyrë interrogative marjes në pyetje e kontrolit e mëzbesimit ndaj fëmis, gjëthmon ka me shty që atë fëmi me bo një vëpremi cili bjen desh me këtë lojformet të, të, të disiplinimit. Gjëja ma e mirë është që për kitazi me fazat e rritjes se zhvillimit me u diskutu me fëmit, me u diskutu parimesht. A fëmit nuk duhet me pas në djenjen që prindi është tu i kontrolu, për prindi është tu i eduku. Edhe me eduku fëmi, unë do më thonë me qeni eduku për vete, a i dishëm, edhe me pa po, me qeni informuën për rrethin kusilët fëmija, për mes me cilë të kalonë kohë, me qeni eduku edhe me pas në djeni ose me qenë i njujtur, me qenë familjar, me ambientet që i frekuentojnë, me njerës me cilë qëqruat, edhe jo më ndërhy arbitraresht, për gjithmonë me dhoan shembu i potent mes bashkë moshatorve, për me mujt me eftu fëmin me reflektu. Një fmi cili kontrolohet, shantajohet edhe nuk ka besim, është i rritur pa besim pastaj edhe në një farë mënyre edhe pa besim të vetja ati. Dhe një, një i rritur cili uh, uh, nuk ka besim të vetja e vetë, në kontinuitet, uh, po themi, bën gabime, ose në thonjza zgjedh, uh, gabimet janë në thonjza, mirë po, uh, fjalla adekuaten ndoshta është zgjedh rrugë të papërstashme, modele ju të shëndeshme për me organizu, po themi, jetën edhe. Mm -hmm si është veprimtarin e ti. Këta fmi që rritën në këto ambjente, potencialisht janë fmi që kanë me lypa ambjente të tila, ku dikush duhet me kontrolu për mi me disiplinu, që është autoriteti, mm -hmm. mësusja, kjo ajtjetëri, policje, et tjera, et tjera. Ndërsa fmi të cilët i diskutojnë Uh, po themi parimisht, se edhe me fëmi është jashtë zakonisht vështirë, atë roli prindit është nësha aventura ma e bukur njetë, po nuk është aventur e letë, shi nga aventurat ma potentë, është një nga aventurat që, që në vetet edhe ty si prind, është duke të ta mësuar një, një rol të ri, si të masa ta që janë prind për herën e parë, në të mësu këtë rol, edhe mandemi ndemi fajsu, nga më thonë është fajtë të në, është fajtë të në, nuk e kanë edhe një institucion ku këshilohen për planifikim familjar, për rritjen në zhvillimin e fëmis. Po ta këshin pas këtë institucion, se kë, uh, në, po theme në Balkan, në, në disa vende fëqin, që është uh, shteti Sërbë, Kroatë, Slovenë, e besa edhe uh, mali i zi e ko aja zakonisht të mirë regulorin për këshillim familjar dhe i ftojnë, i thrasen familjet për marë për kita zi moshën më u këshillu edhe kanë strategji nacionale të parandalimit të dukurive negative që punojnë me familje edhe pastaj e shtrinë me shkollën, me institucionet korektuese e tjera tjera, tjera. E, përbes, jash zakonesht, personalesht, onë këm punu me disa kolektë mi, edhe kemi hartu dhe kemi dërzu në Ministri të a plani nacional për parandalimin, strategjinë, ma mirë me thonë, nacionale për parandalimin e dukurive edhe problemeve në shëndet me ndurë, dhe si duket, si ka interesu kërkuja, asë nuk o marrë ma atë punë, edhe ma ndej qëto i ki rezultatet në teren, edhe pa. me adresu gjishtin të familja, të psikologu, të këtë shkolla, të ajtjetre, si kur pi bje me largu për gjithësin institucionit mm -hmm. që ka kryesuar për uh, hartimin e politika në parandalimin e dukurive negative, që është Ministri pa. Arsimit dhe Ministri Ashëndecis. Pa. Shë që, që edhe qytetarët në shta kanë nga pa deturia që japin deklarat atila. familja, është përgjithse, vetëm atër kur e din që ka është të rezikshme. Edhe në asë po themi se mjetët të dhunës si jënë të rezikshme, ata në të vedishëm po, për këto. Uh -huh. Për këto jënë përgjith, plëtësisht pajtohem. Mirë po, ata nuk janë përgjith, për shamëll nëse nuk e din në cilat fazat zhvillimit fëmi o mundet më u interesu për fenomenet të tila. Se nështëta nuk e ka në profesionin, nështëta e ka një profesion që është komplet ndryshe uh -huh. nga kjo nuk kanë lexuar prapë ju bvojm thirrje mu eduko Po, mirë po, Evelinda, në faktë fërnë i shofim edhe fëmi të cilët janë të moshave shumë të vogla edhe prinderit, ndoshta që ta bëjt një besit të lishme në një kafa, por së ranë herë edhe u adhën telefonin, Sa? i shofim ata cilët janë vazhdimisht të qashëm në përritit sociale, edhe pse në faktë se cili aplikacion i ka kushtët para se të fillosh dhe të apërdarësh, mirë po që në shofim që ka fëmi cilët janë të moshave shumë të vogla edhe kanë qasje, kanë logarima dje në TikTok, në Facebook, ma di një lajmë para disa joveve, disa të reja nga Gjakovat që kishin uh, tentuar që të vetëndonin pra vetën, uh, si pasoj një loje në TikTok. Pse kjo? Pse prendret i lejojnë ata të kënë qasje ka po, pse, shlet pro? në telefon në rjetës sociale? Po pse pra, pra po them, nga pa dituria, një personit cilje ka të njojtër e ka të ditur, është i edukuar, e din pse po kërkohet për mbajtja 18 vjeç për me u kys në një aplikacion në rjetë social. Dhe qka është halama e dhimsh me fëmijet përveç rjetëve sociale, e ndë në mosh shumë tre u shqehen me tablet, vinë i vënë në gjumë, për shambull, i marin kopsht, i qojnë të mjeku, gjithë ka në ambjente për me marë një shërbim me fëmi, e ato që e thatë ju po e po, kjo është një, një nga tablet ma të vrasht, a që e shofim gjithë të ditë, se, se edhe që kjo për dishmëria janë jo në kafe prap nuk është e mirë, po që kjo tablet që e i fëmiju në vogël 8 muish, 4 muish, 6 muish, që pi, pi mirët vëmendja me, me, me telefonës a. e tablet, Um, vetëm një person jashtë zakonisht i pa ditur e bën, sepse një person i cili ka ledzuar, po themi, dy dejnë tri fjali, heç ma shumë, për ndikimin e rezeve blu që i jep e kroni i deviceve, ve um, nuk e bën një gjest tjilë. E tash, pse po ndodhin këto fenomene prapo është, po më vjenë shumë keqë, me thonë, po jemi shumë të pa ditur. Edhe qëka është halama e keqë, jemi dhe rezistentë, që kjo dhe malo ma shumë na jemi rezistent, për mu ullë dhe me e ledzu një fenomenet dhe mu eduku. Zakonisht, jeshtë i drejtu për, për, për problemin e fundit, fenomenin e fundit, që parimisht nuk është na fenomen wow, që nasë kemi ditë ka përna vjene, pa. qa ka ndodhe, se para prakisht kanë qenë lojrat të tila me, me direksionet që ka qenë ajo balena, blu, mm -hmm. e tjera, e ka plët tjera, për shumbull, video me instruksione të pashëndeshme në rjetët e sociale. Mirë po pëse sta fëmi, pikrështë bashkë sta fëmi, jënë pronë e qëty në probleme. Se dhe më thënë, kanë ambijente potencialisht, jo shëndeshme. Pëse kiti fëmi tjerë prapë nuk është në regullë, prapë është jo e shneqme, që fëmija me të pa po rjetë e sociali dhe me të nejt pa kontrol në internet, po ka fëmi që ledzojnë artikuj, ka fëmi që shofin video që në edukuse, e tjera, e tjera. Sepse i bie që këta fëmi dështa nuk e kanë e, environmentin problematik rethin, mjedisin, mjedisin, me thonë Shqip. Në momentin që këta tjertë kanë një mjedis, që është i pashneshme, modelet pashneshme, këta kanë me qenë edhe uh, pre ose kanë me ra uh, ma letë, po. Viktim e të tila kërkesave mm -hmm. ose instruksioneve që nuk janë të shëndeshme në në, në në, po ju vetëm në rjetët sociale, me të qenë i sinë që ata binë prej modeleve dhe në ambient të realë, Uh, mirë po që kjo qasje e pa kontrolune, uh, arsua pëse prendërit nuk pi blokojnë qasje, se nuk pi, pi blokojnë sajtët që fëmit mos me mund me pas uh, lirit pëllot për me i uh, patë gjitha gjana që e natu. Se aty ka dhe fenomenat tjera të jashtë zakënshme. Ka uh, filmave për mbajtë që jënë jashtë zakënështë uh, potent në aspektin e nëzitjes së, së pjesës dhunës të cilit do lajtë përfshirë dhe dhunën seksuale. Edhe fëmit po instrumentalizohen edhe po seksualizohen mosh të re. Edhe kjo është gabimi prindve, për shëmbull, veshin veshë në robat për përshtashme, e veshë i krehin mënyrët për përshtashme, t'i shë gocat vogla që njështë zakonisht simpatike me, me make-up, për shëmbull, me robet të të rriturve, mm -hmm. me gjërat të cilat nuk janë të përshtashme për moshën. Mm -hmm edhe arsytimi i prindve është se po ka qef, se po i pëlqen, që po na shef. Mirë po ti dush me edhuku fëmijën që kë model i, i kreje së flogëve, për shumë të se i vendosi së me i kapit, është një uh, gjë e cila duhet mu bo pas moshës të atëmët jo në në moshën uh, të atëmët vjeqë, edhe këto goca dhe quna të dytë që dy gjenit, po gosat janë më me shumit, që kanë qëto probleme në, në, mm -hmm. në paracitjen e tyre, komplet të janë i familjes mos, mos emancipim, prapë oh. po them, edhe në një farë mënyre instrumentalizemi i fëmijës, e nështë ta pavet plot, po prapë po ndodhë. Po, bon, shumë e Që është, është jash zakonisht potente për rritjen në dhe zhvillimin e ati fëmiju. Sepse po merë një rol në shta në fëmirin e hershme, që nuk do të adon në vitet e, e kohës rritur për shëmbullë. Bon. Në vërtet. I Belina, në fakt, timën që ne sot e diskutuam është dhe shumë e gjerë, edhe do donim dhe shumë më shumë që të qëndronim bashkë me juve, sepse di që gjitha këto shilat të cilat i sa do pak do të ndikujnë të ka audienca jonë. Mi për një ka që patë më kodë, farindrej shumë për kohën që e pate, edhe për shpesoj shumë që t'ju kënë dimuar sa do pak gjitha këto mendimë të uja. Gjithashtu e dhonë me shumë dëshirë bashkohëme dhe kjo është nështëta në misioni jem për me sensibilizu opinionin publik, falem që nga mbërtet, falem që nga edukoni, ndërta, ndër të paktët akter në këtë kombë, jënë media që mundon me fucizu rolin roli e modelive të shëndeshme shuqëri. Shuqëri, falem derit pa fund. Falem derit dhe juve për prezencën. Për prevencion njërave derit shumë, knaci.